Është një kënaqësi e veçantë që sot miku im Oliver, që sekretari i shtetit për transportin edhe industri digitale nga Gjermania, është në qytetin e Tiranës. Tirana këtë vit është kryeqyteti europian i rinisë, ne kemi pafund aktivitete kulturore, por nga ana tjetër Tirana është një kryeqytet që po zmadhohet pafund. Edhe një nga nevojat tona kryesore është transporti. Dhe kjo është arsyeja pse ne kemi një skuadër fantastike të Gizit dhe KFV-s, pra të dy agjencive kryesore të zhvillimit të Gjermanisë, për të siguruar që ne përmirësojmë ndjeshëm transportin në Tiranë. Kemi bërë disa përmirësime, le të themi të vërtetën ashtu siç është, nuk është perfekt, por disa përmirësime janë bërë. Sot gjysma e flotës taksive janë elektrike. Sot kemi futur për herë të parë një linjë të gjelbërt. Sot kompanitë nuk po subvencionohen vetëm për faktin që ekzistojnë, por për kilometrat që bëjnë, për stacionet që kapin dhe për oraret që kapin. Sigurisht kjo punë nuk mbaron këtu. Ne duam që bashkë me Gizin dhe KFV-n të investojmë në linjat e dedikuara, në ato që quhet Bus Rapid Transit, pra tranzit i shpejt me autobus. Disa pilotime i kemi bërë në disa rrugë të Tiranës, por tani tre linjat kryesore, Kinostudio, Porcelani dhe Unaza do të kthehen në Tiranë re, do të kthehen në linja të dedikuara të autobusëve për të siguruar që kush zgjedh këtë mjet transporti shkon më shpejt në destinacion sesa le të themi ata që preferojnë të kenë makinën e tyre private, do duhet të presin në trafik bashkë me 200.000 makina tjera që janë të paevitueshme. Ndërkohë kemi një krizë, siç është kriza e çmimit të karburanteve, po kemi edhe një mundësi. Në një qytet si Tirana me 300 ditë diell, në një qytet që është relativisht i shesh në pjesën më të madhe urbane, përdorimi i biçikletës gjen zgjidhje. Në përdorimin e biçikletës realisht gjen zgjidhje. Dhe kemi parë këtë për faktin që është refishuar numri i atyre që përdorin biçikletat. Kështu që me kolegët tanë të Gizit dhe të KFV-s prapo punojmë si mund të shtojmë korsit ose të lidhim më mirë këto që kemi. Në momentin që ne përmirësojmë dhe vazhdojmë përmirësimet e autobusëve, korsit e biçikletave, Perëndia na ka dhënë 300 ditë me diell ku për distancat vogla dhe mund të ecim, mund ta kthejmë në përmasa shumë të menaxhueshme gjithë çështjen e lëvizjes nëpër qytet, kështu që jam sot shumë mirënjohës Oliveri dhe gjithë skuadrës së tij nga Gjermania. Dhe sigurisht kolegëve të KFV-s dhe Gizit që i kemi të instaluar në bashkinë e Tiranës për të çuar përpara këtë progres për qytetin tonë. Faleminderit, shumë faleminderit. Danke. Ja, lieber Erion, auch von meiner Seite herzlichen Dank. Unë falenderoj shumë Erion pikërisht për këto fjalë mirëseardhje kaq të ngrohta dhe miqësore. Jemi vërtet tepër të impresionuar për mënyrën se si është zhvilluar Tirana dhe sigurisht rritja e zhvillimit sjell gjithashtu edhe dhimbjet e veta në një farë mënyrë dhe pikërisht për këtë arsye bëhet edhe më e rëndësishme që planifikimi urban të mund të jetë sa më saktë, sa më kujdesshëm i mundshëm. Në këtë kontekst mua më gëzon fakti që GIZ-ja dhe KFV-ja jep mbështetjen e saj në mënyrë që Tirana të bëhet sa më digjitale, po themi dhe elektrike në pikën e transportit. Also weiter viel Erfolg und dann bis bald in Berlin hoffentlich. Vielen Dank, danke schön. Shumë kujdes, shumë suksese dhe së shpejti uroj të shihemi në Berlin.